Plas keq me Ilirit dhe Eltionit, vetëm llap si bythë turtulli, rri urtë. Mos haroni të bëni like dhe subscribe GotaNews Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Debati mes Eltionit dhe Ilirit duke se ka degraduar edhe mëtej në fyerje dhe ofendime, e nisur nga Ilirit, teksa ky fundit zgjodhi ta çojë në nominim së bashku me Veten dhe Arbrin. Njëri prej të treve do të lërë shtëpinë Big Brother mbrëmjen e së premtes. Dy balerinët kanë debatuar me njëri tjetrin dhe nuk kanë munguar tonet e ashpra. Eltioni e cilësoi si zero dhe i tha të rri urtë, ndërsa Iliri e nisi i pari teksa i quajti bythë turtulli dhe i përmendi sërish të kaluarën. Pjesë nga biseda mes tyre. Iliri: si bythë turtulli vetëm llap llap llap. Eltioni: ti për mua je zero. Iliri: një njeri që vendos grada vetes për mua është baras me zero, ti je një nga ata. Eltioni: bravo, i ke flej tani. Iliri: ti mua i ke flej, vazhdo. Eltioni: rri urtë pra. Iliri: ti më thua mua të rri urtë? Eltioni: është më mirë. Iliri: u letonin fjalët mati me mua, nuk kam ardhur të kërkoj punë tek ty, ndoshta ke ardhur tik tek mua. Ke ardhur duke qarë këtu brënda se nuk të kisha zgjedhur. Eltioni: e kisha për vlerësimin që i bën shqiptarve. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.pl, faqe njoftimeve më e madhe në rajon.